Tani duhet ta bëj me të turbogën se ka njerëz në pishinë dhe alinën. My life lately. Tara. Jam putu këtu poshtë karrocës. Kam gjetur rahat. Këtë latën e ftohtë këtu te parku bëjnë shumë të mirë. Po, shumë vapë kam bajtë këtë ditë edhe kanë marrë në gjyre, edhe një që rinë e ujë. Përshëndetit gjithve dhe mirë se erdhët sërish në një video të re, kështu të pushpurisur edhe është shumë vapë. Besoj se kuptohet, kam vënë vetëm krem dielli, po është super vapë. Kam bajtë shumë këtë ditë, kështu që thash po hapë video në sot se lam nam, s'kemi vënë video të hënën, nuk kam filmuar me thënë drejten, po gjithë këtë ditë kemi qënë të ajo pishina e vogël, ku qoj Rejlin e Alinën, po nga 4 orë, edhe, oso dhe ma, ka dhe shumë njerës, edhe të bëhen sytë ujë duke parë ku janë, jo të hanë, jo nuk hanë, jo grinden, jo gjumë, jo një gjë, jo një tjetër, edhe nuk kam filmuar dot. Rejli ka marrë një super ngjyrë çokoladë, kurse Alina jo taj shumë, se nuk është se qëndronë shumë në ujë, ka shumë bezdi kur e lagin edhe, nuk e di. Se cili ka preferencat e veta. Sot ju kam bërë betulla, hëngrën pak, do ju marrë dhe me vete, se kam përvuar t'ju marrë ushqim, po nuk është se hanë, është dhe vapë, s'kan faj. Edhe më shumë jo patatina, jo butolliqa, kulore, gjëra kështu. Edhe dhe takojmë kushërin të sot, po me që është koha kështu e mirë, e lam që të takojmë ja tjesë edhe knajqen. Ullu mirë mi jo ashtu. Alina do t'ju tregoj si është veshur. Që ngri ullu ta mëm të pupi. Ka vënë dhe kapelen ti me të shko ka shumë, Alina. Po, ta ne jemi të shko ke paddling pool. Te paddling pool? Po, thua e njërë anglisht. Paddling pool. Paddling pool. Te pishina e vogël, thua e shqip, pra. Ke pishina e vogël. Ok. Kështu, nuk është se kemi bërë ndë një gjë, dhe pse kam shumë gjëra për të bërë, do ikim për Shqipëri. Lajmi mirë. E dinim që do iknim, po po prisnim të gjenim ca bileta me çmime të arsyeshme se kanë shkalluar fare. O zotë, kishoj të flokët kështu. Të paktën ti kisha kapur gërshet. Besoj që do i kap që të ve kapelen pastaj. Kemi akoma kohë që të ikim. Po s'kam bërë gati asnjë gjë akoma. Edhe duhet të bëj se unë kam bezditi lepër në momentin e fundit se pastaj harrohen shumë gjëra e kështu ashtu. Po gjithsesi, do kënaqemi të ta shijojmë. Ndërkohë, Rejli ka marrë ngjyrë çokoladë dhe unë më kanë ngelur shenjat e unazave. Kështu që sot do e heq këtë, se kam shumë bezdi, pavarësisht se është gishti që mbaj gjithmonë unaz, po prap nuk dua të kem kështu. Nuk e imagjinoni dot sa urrej kur më ngelen shenja nga enzira. Prandaj mundohem që të jem gjithmonë ose me të gjata ose post, ose nuk e di, kam shumë bezdi. Edhe këto gjëra, do ju të regojmë pastaj kur të paketojmë gjërat, kur të bëjmë gati valigjen që të marim me vete, nuk përsi që të marim shumë gjëra, po prapë se prapë bëhen shumë gjëra. Edhe i ka tani se ftiqa. Kam lënë valigjen këtu në tokë, nuk e di me qa e bëri Alina këshu tani o sot. Nuk e di. Edhe kam lënë që ta kem këtu e të kujtojnë që fusë qërat filloj dalë nga dalë. Ndërkohë dje kisha marrë këto shopkat e rionit jashtë. U ktheva pas taj morat mijat sandalet. Vapa. Desh harova syzet. Si do kisha mbjetuar pas syze sot. Kemi dhe atë nërserin që kemi këtu afer. Edhe është i hapur, se është privat normal edhe janë... punojnë. Ndërsa karrocën për pak ditë do ta laj që para se të ikim t'ja japim kushërirës se nuk do e mbaj në shtator. Çfarë mami? It's okay, mami, është thjesht ujë. Që kur të vim pastaj të mos e gjejmë këtu sepse mund ta doja Alina prap. Po nuk do mbajmë më karrocë. E nuk do e zbresmë nga shkallët që të më putet mesi. Po pse nga të smonë, mi mamë?
Because she's lovely. She's lovely, Tania. Yeah. Marëm ca sandale për Roelin aty. Ishin dhe me ulje. Ja, kanë marë pa i dhe marim herë ngjyrat se i keni humbur se që i keni bërë. Se në kanë baruar plastelinë e gjitha gjërat edhe nuk kanë që bëjnë. Ano? Jo, ato nuk janë për ty ato. These ones si këto i kishim në herën tjetër. Po këto atëherë që mund t'i mprehim. Edhe që nuk bëjnë pjesë as muret. Mami, këto janë ngjyra. I'm gonna go for this one. Po si, Mjalina? Që bërë e mirë? Let's just take these ones. We already have po. And now remember to not... Edhe ajo tabela me shkumës është e mirë. Carefully, don't stamp them. Unë nuk kam stamp on them. Ju i keni prishur, mom. Not... It wasn't me. Ti njerë dhe të mësosh të sillesh kur të thot mami jo. Ja ku kanë ngjyra edhe këtej. Edhe këto janë të mira. Po duhet t'ju marrë dy pako, kështu që të mësihen. Can I buy this? Oh, mi Alina. Jo. Why? Mami, më shumë se çdo gjë në shtëpi kemi arusha, s'kemi ku të vendosim. Dhe ju marrë këto të dyja, janë dhe nga një. Pound. Shë që... Në lejmë të... Po gjete dhe fletë të bardha, Roel? Can I have this? Jo, Mjalina. O, sot. Well, I wish I had... For your birthday? Po, bravo. Kështu po, mund të kërkosh. And can I also have this one for you? Look at the other one. Yes. Është pound, Alina, jo dollars. You can I look something else? Ju thash që të gjeni fletat të bardha. Mame, anyway, I saw this thing. Look. What? I saw this one thing where you could shrink it. And look, so when some... So this is used for pranks and you could lower it down. But when someone is sleeping, you just punch it with ke faqe. Edhe mund të bëhet si grusht, ë? Ta bëj unë ty atë. Kur ti jesh ti në gjumë, jo tani, jo. Jo mi mam se të vret. Për ditë lindje, po, bravo. I can see. Ajde. Marim dhe një libër në gjyrosës më mirë se fletët të bardha. Nuk e di ku janë. Coloring, nuk shofin sytë. Mami, look, is this your favorite one? My favorite one? Jo, babi ti pëlqejnë ato, jo mua. No, mami, this character. This character. Ah, yeah. Kush është ky? Harry Potter? Yeah, Harry Potter. Harry Potter po, është i favorituari. I favorite ose i preferuari? Po marrim edhe këtë. Për ditë lindje, ç'a të duash? Shofim dhe ndonjë libër për mua. Ky duhet jetë shumë i bukur, nga Colin Hoover, Never Stop, Never Forget. Po besoj që do ta marr herën tjetër. Alina and Roel. Sa mirë kam fjetur. Oh, për plasat e... Po qeshin pse ka fytyrën kaq të madhe kjo? No, mami, no, mami. Që kam dhënë. Why are your hands tiny and a
Po shiko mami Dora edhe imja është e vogël. I can help you. Kapesh këtu, bravo. Ha? Tani. Vdiqa, është shumë vap edhe kur ndizet fura bëhet akoma më shumë vap. Ju kam pjekur chicken nuggets, kam bërë këtë pjatën e madhe që t'hajnë. Edhe kam bërë dhe patate. E di që nuk është healthy, po kanë ngrënë këtë ditë healthy supra edhe plot candy gjithë ditën, po hajtë me. Nga që kemi qenë jashtë. Edhe duhet si është të moj gjërat se jam nuk e ditë. Shumë rëmuj. Në nuk e tregojmë fustanin tani, se fustani është për dasëm, nuk e tregojmë që tani. Ni! Në nuk e shikon do të tjeshtu. Ja. E ma shimë. Edhe takat i kanë parë takat. Shikoni si është gjendja tani, se nuk dija ku kisha lënë takat, megjithëse kam shumë ditë për të sistemuar, po i gjeta dhe i merr Alina tani i provon, po s'u thye ndonjë tak deri kur t'ikim. Mirë do jetë. U sa kam për të sistemuar. Edhe do thoni ju çka ke paketuar. Deri tani kam bërë vetëm ilaçet që do marrim me vete, se këto janë kryesorët që të mos harroj të marr nëpër farmaci gjëra, e nuk e di ato marr në një gjë tjetër. E do t'ju tregoj tani. Tani t'ju tregoj çfarë do marrim me vete. Është kjo është pompa e Roelit, që qyrtotit ka qenë goxha mirë tani, po do e marrim me vete që ta kemi. Ky nuk është tul. Kjo këtu është fustani, nuk është djan. Do marrim këtë që është për oksigjenin. Fak ka shumë kohë që s'jam kontrolluar baterit, po bateri marrim dhe atje, nuk kam pse ti marr që këtë termometrin, këtë që është kështu elektronik, edhe këtë s'jam kam kontrolluar baterit. Dhe të hapë, po prapë baterit është gjemë dhe atje dhe kam marrë dhe këto që janë për të ndryshuar, se nuk mund të përdorësh gjithmonë këtë, ose për personat ndryshëm jo e jo, po dhe të i njëti person është mirë të ndryshohet kjo koka plastike që ka. Tapat e veshve, tonë fakti kam marrë që ti ke mund për det më shumë, kurse për avion ka mundësi të marrë nga ato që janë si qiri. Si që kemi më pas marrë dhe herë të kjera. Këtë që është jo kam tërguar dhe herë tjetër, është si tip pomade dhe ka aromë mente shumë të fort, po të blokojsh të hundët ose më shumë të kemi me vete. Kjo që është si që janë me ikun ka mandja në gjitëset anker plast si quani që vendosin kur vritet, është e njëta gjë. Elastoplast është kjo për shumbull. Është spray për plagën kur vritesh. Se kam provuar, po ja. Pas ka ndë një aromë. Këtu thot që e mbron nga infekcionet. Pas ka ndë një gjëmbase si tip dezinfektus. Nuk e di. Antiseptic cleansing thot. Anyway, mora ta ke. Më shumë se kur vriten qajnë këshu drama. Këto ishin të qisë dhe nuk i hoqa fare, po më të marim e dhe në nëndisht. Edhe këto janë. Kjo është kremi shpëtimtari. First aid butter, që është me... Edhe kjo është për kur të vritet, për shumbull mund t'i edhe të sprejnë edhe t'i vendosim kremin. Gjithjale, isha lasdo në duen, po, kam marrë.
një Nurofen që është për temperaturë. Dozotis do kemi, po just in case. Edhe kam marrë një kështu që është multivitamin. Për Roelin që t'ja jap. Edhe se i kanë mbaruar vitamina, tash nuk po marr vitamina tableta, se marr kur të kthehemi. Edhe do shtoj kremin e plazhit që kam marrë, me që e kisha marrë, se marrim edhe atje, nuk është në një gjë. E këto janë ilaçet që marrim ne me vete kur udhëtojmë. Edhe zë, një pjesë të konsiderueshme, duke menduar që unë dua të marrë një boj flokësh me vete, se nuk e di se si do më dalje këtu që janë tje. E di fare, duke menduar që janë parfumrat, janë kremra, make-up e gjëra, dhe mbushet një valigje e vogël. Vetëm me këto gjëra, por është okej, se do kënaqemi. Shikoni që mora sot tek Poundland, shkova për të marrë në fakt ca jastik nga të që janë për qafën, për të thuar në avion, për janë bosh që mund të fusësh brënda roba, për shumbull që të kursesh vënd valigje. Anyway, nuk i gjeta ato edhe mora këtë gjën për të mbajt telefonin, dhe thoni ju si vendoset. Ja, prisni. Prishte shumë e bukur për plazhët, se mund bash telefonin qafë edhe nuk rrit duke kërkuar ose ku ta vendosësh. E kam vënë qafë edhe është kështu. Telefoni vjetër kjo. Është si lastik kjo edhe ngecët e telefoni në këtë formë. Tani kjo është Huawei, ju thash është telefoni vjetër, po mund të vendosit që tjetë e lirë kamera, telefoni ose të Samsungu, edhe ka edhe këtë gjënë këtu, që këtë ja është për të mbajtur, apo që farë. Po, shikojeni. Kjo ishte super dhe nuk bie se është plastik, do me thënë, nuk lëviz. E thash hajde po e marrë, ta kem. Nëse nuk e di nëse e përdor, po kur nuk ke xhep ose çant, Alina është shumë e mirë, do me thënë. Mora edhe këtë tripodin. Po tek Poundland, më duket për 2 pound e gjysë ose më 3. Lëvizin këto si të duash, se më duhet, se nuk mi kanë prishur çdo gjë, do të thënë, ring light e gjitha gjërat. Kështu që më duhet edhe kjo. Po, ta rregullaj unë tani. Hajde këtu këtu Alina. I ke vesh mbrapa shumë mami, po drejt te makina tani. O zot i madh. Pastaj kur të lodhesh do ngjitesh karrocë, ëh? Ti pastroj unë. Mama, mama, shumë të më dal. Roel, shko te vendi jot.